Ndërsa diplomatët e lartë amerikan dhe evropian janë të zemruar me sjelljen e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, Serbia po ndihet mirë pasi po trajtohet si një partner i rëndësishëm dhe duket se është pjesë e përpjekjeve amerikane për ta larguar Serbinë nga Rusia drejt Bashkimit Evropian, nga ku në fakt ka pak sinjale se bloku evropian është interesuar të ringjallë kërkesën afatgjatë të Serbisë për t'u antarësuar në BE, teksa Beogradi zyrtar ka kundërshtuar vendosjen e sanksioneve ndaj Rusisë. Serbia votoi për të dënuar Moskën në Kombet e Bashkuara dhe ndërkohë armët të prodhimit serb kanë përfunduar në duart e forcave ukrainase. Milovan Drecun, deputet nga partia e Vučić dhe kryetari i Komitetit për Kosovën, tha se Serbia bëri një zgjedhje të qartë për të qenë pjesë e Evropës. Rusia i përket lindjes dhe ne i përkasim perëndimit, por Serbia ende ka nevojë për Rusinë, sepse kundërshton çdo njohje të Kosovës si shteti i pavarur nga Kombet e Bashkuara. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pavarësisht kritikave të fundit për Kosovën, tha ai, ende e mbështesin Kosovën 100% në të drejtën e shtetësisë, por atyre u duhen marrëdhënie të mira me Serbinë sepse ne jemi vendi më i rëndësishëm në Ballkan.